Në gjdo orë të ditës apo natës, mjekët e spitalit Amerikan janë në gëdishmëri maksimale për të pritur gjdo pacient që ka nevoj për ndim mjekësore të menjëhershme. Ortopedi Traumatologia është një për departamenteve me shërbim 24 orësh urgjence, ku ekipet mjekësore trajtojnë menjë herë, ma antë teknikave moderne, gjdo dëmtim të pacientve, që ofshin këto të sapolindur apo dhe mosha të thyera. Jemi ta aftë të zgjidhim gjdo dhe urgjense që paracitet në spitalin Amerikanë. Ne kemi derë në hapur për shdo problem urgent që mund të kënë pacientët. Përsa i përket urgentave ortopedike, ato trajtojnë me njerë dhe për këtë në disponojmë gjithë shka, që nga materialet, aparaturat e fjales e fundit dhe veçanërish stafin e kualifikuar. Në urgentat ortopedike do të veçoja thyre të kockave të mëdha dhe vertebrave të cilat ka nevoj për ndërhyrje urgentet. Në të tila raste, ne përdorim teknika moderne që janë fjale e fundit e shkencës mjekësore që përdorën edhe në vendet e zhvilluara. Ne nuk kemi një limit moshe, i trajtojmë të gjithë nga bebet e porsa dhe deri tek 90 vjeqarët. Ekipet e ortopedis kras urgencave që presin gjdo ditë, vazhdojnë të përmirësojnë teknikat e tyre të ndërhyrjes duke ju siguruar pacientve më pak ditë qëndrimi në spital. Amerikan hastanesinde, özellikle uzun kemik kërëklarında, Në spitalin Amerikan, në thyrjet e kockave të gjata, përdorim vidat intramedulare, e cila është një teknik e re. Me këto vida, pacienti shumë pak ditë pas ndërhyrjes mund të ecë, ndryshe nga se ndoste në teknikat e vjetra, ku pacienti arrin të të este pas disa javësh. Në thyrjet që përfshin artikulacionet, duhet ndërhyrje me një hershme. Ne bëjmë këtë gjë duke përdorur edhe prejrje sa më të vogla. Tek pacientët që janë në moshat të thyrjera, ne mund të përdorim vida apo plakat të veçanta. Klinika ortopedi traumatologjis funksionon në spitalin Amerikan për e 5 vjetësh, duke të rajtuar me mjëra pacient nga bebet me defekte të lindura, deri të këtë e rënda të aksidentave.